Të qëndrosh në dim të Allahu Teala është vërtet në nderi. Pa ma parasuj se sa duken që jenë vështërsit e mdhaja, nderi është shumë i madhë. Të jesh musliman në mesin atyne të cilët nuk të reguhën të zëllëshëm, kashi Allahu Teala është nder i veçant për gjithë musliman. Të jesh musliman agjerus në këto ditë të vapës dhe në mesin e shumë një agjeruzve, është, insha Allah, një të reguhës se ty Allahut ka desht dhe të ka bo drondafil më erë të mirë, e të nethen ka Prizreni erën më të mirë e ka e drondafil që është me mas shumë të therë. Ku ka shumë therë, drondafili e ka erën më të mirë. Insha Allah, edhe këta musliman janë për e këtune drondafilave më aron të mirë dhe të këndshme. Mu, unë zota marë shumë kohën, përshka këtë gjallarët të ndërshëm, të cilë do të kemi rastë me përfitu për e tyne, për veç du me cek një sen që mu më lëmë brejsë, unë më rame pash një video, sigurisht e keni pa edhe për juve dhe për gjallarëve, një familje në Shqipëri, ndoshtë e jura rastë me e pa, ka ardhë një program prej botës arabe në Bila Iwadi, ka ardhë para Ramazanit, disa ja para Ramazanit, ishte edhe në Kosovë, ishte edhe në Shqipëri, edhe kanë filmu e kanë inqizu një familje e cila në kohën e komunizmit kishte qenë familje tipike e aty në djelmoshave të Ashabul Kef. Familje e cila në kohën e regjimit të gjagjit Enver, kur ka ardhë urdhëresa zyrtare për të ndalu feja në Shqipëri, kur u ka ndalu njerëzve faljen e namazit, agjerimin e mujtëve kumë të Ramazanit, kur ja u kanë rënu në gjamiat, kur u kanë hek femrave shamiat, një që kur Ministria Arsimit të ne, pra fërsisht në lakë jemi gjagjista, edhe pse emlin se kanë librezët i kanë dru, por në zemër, ende e kanë marak gjagjin. Dhe që ma i keqa kur qëllën njëjt emli edhe mbi emli. Edhe ato fore për ndales të dinit Allahu Teala, kishin qenë edhe në atë kohë dhe subhanallah një bur emnin mdokë nëse zgaboj Baci Shaban, bab i tre fëmijëve, tre djemve, dy djem moshën 30 vjeçare, njani e pat emnin Ramadan, njani e pat emnin Idris, njani e kish pas emnin Ibrahim. Ramadani ishte si duke djali më i madh. Tashi kishte diku 80 e kusur vjet, një burr që pashë në video me mjekët të madhe, i cili si duket ishte mohikani i fundit, ishte barci i fundit i mjekrës si traditë sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në kohën e gjaxhit. Kurse kishte hek sunetin e mjekrës edhe gjatë periudhës së gjaxhit. Në periudhën kur ndalohet feja zyrtarisht në Shqipëri, këta subhanallah bëjnë hijret si ku me pasar dëgjalli dhe i grahin malit të nalt, shkojnë bjesh për nalt edhe shkojnë në një shpell. Baba me tre djem. Edhe shkojnë në atë shpell edhe qëndrojnë të izolum prej dunjas për me mbrojt dinin e Allahu Teala, me mbrojt sunetin e pejgamberit a.s., me mbrojt namazin e tyne, agjerimin e tyne, dhe qëndrojnë në shpell hiq ma pak se 30 vjet. 30 vjet lozën. Shqipnin ton. Që pram kjo video më ka shti edhe një herë me qenë krenar që i takojmë ti poplit që Allah i midis popujve evropian e ka zgjedh me qenë barcë të islamit në racën evropiane. Elhamdulillahi ladhi hedana bi hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Falënderimi takon Allahu që na ka uzu dhe mos me pas qenë uzimi i tij, s'ka pas kush që na uzon. Andaj vërtet jemi elhamdulillah të nderuam që i takojmë këtij popullit. Bab i cili ka marrë evlat e vet dhe evlat të cilët e kanë dëgjuar babën, dy vllazën, dy djem mbi 30-at, i vogël 13 vjeçar kur kanë bërë këtë hijret drejt Allahu Teala. Baba pjo thët, kena me shku që tu në mbrojtje të dinit edhe evlat pengojnë babën dhe kanë shku, po që ndrojnë atje, baci Ramadan, 80 e kusur vjet, Allah i gjennet e boft, e martoft me hyri, kur njetë së martu? Ku ka pasë? Në shpel, më martu.
Qysh e keni agjeru muajin e Ramazanit, për e pyet, qysh keni logarit që ka Ramazan? Gjdo vjet, për thot i kem hek, ka 10-11 dit. Me tahmi, Allah i na i falt, për thot si t'kem gabun a i dit. Allahu Akbar. Gjdo vjet, me tahmi, kanë mba kalendar dhe takvim të vetin, mirë po Allah i se kanë harru në agjerim muajt bekum të Ramazanit. Dhe në ndodhë të për thot që qëndronim 2-3 orë, e vënonim iftarin se e na vënun mal të lyf ushqim. Kan shkon mal dika me gjithë ushqim dhe pa hajnë në ranë 11 natës pa hajnë iftarin edhe përdet Allah në e falë që e kem vënun iftarin. Që kjo vlazën është e thebet, qëndroshmëri. Dhe në pytjen e bacit Ramadan që ti plakut, se atë ka përësit babat diqka para vdekjes dhe të po, baba në porositi ke edhe në thëjke sabër e vlad, sabër. Edhepse e kini zërë, kur mës i boni i tatë, mës i nënshtroni qafirit, i tatë boni vetëm Allahit. Ska mi bo i tatë. Dhe këto kanë qenë pre fjallëve të fundit të babës. Atë kamet në i merak ty, o batë se Ramadan, atë kamet në i merak, o paskon i rritësh, që kështë bo, e di më raki i plakët të dhe të kësur vjetë me që ka që mjekë me ka puqëtbarë që shëhret me pa plakën bartë suneti begamit e lisa pësëla që për thëtë shumë kisha pas qërë i fol fjallë të Waraka ibn Nawfal që e ka thonë Rasulullah s.a.w. kur ka shku begamit e lisa dhe e ka taku atë plak i cili i përhet parë bas libe dhe qajta i ka të regu se ti je pejgamber i Allahut dhe Allahut ty të ka shpallë në përmet Gjibrit a.s. pejgamber lëk dhe ka fillu zbrit e libit qajt, thët, kisha pas që, Waraka e ka thonë këtë fjallë, Muhammed a.s. kisha pas që më konë i ri e me të një mund kur poplu të luftën, batë se Ramadan për dhët, kisha pas që më konë i ri me mësu dinin e më bodave që i në rukët Allahut ta'ala. Në satri kemi sot, sa e vlat kemi sot? Edhe i ftofim prej davetit. Në vend se ti stimulojmë me qenë davet që i në rrugë të Allahut ta'ala, bon me Allah, mashallah. Se ishte moment i preks, me pa një plak, nuk di kesh krim lezim, me po kishte iman. Nuk dinte me filozofu, për besimin, akiden e kishte aqë të fuqishme, sa që lypte me qenë hizmeqar i këti dinit. E ne sot, subhanallah, jo vetëm që fëmin tonë nuk i bëjmë hizmeqar të këti dinit, jo vetëm që vetë nuk bëhemi hizmeqar të këti dinit, por e zgjasim gjuhën ndaj atyne që munohen me i shërby këti dinit. Allah ta'ala, inshallah, i shpërbleft jarat këta musliman, Allah inshallah jo kompenzon me gjennet ato vite, Allah inshallah edhe bacit Ramadan, edhe një vllai arrova tyne, Ibrahimi, i cili i kishte shkru, a i kishte ti shkrim lezim, i kishte shkru Enver Hoxhës letër, dhe i kishte kërku, subhanallah, që të kthehet rrugës Allah ta'ala. Edhe i kishte thonë, mos lejo që një jahudi i Gjermanisë me ta prap popullin tënd, subhanallah. Mos lejo që një Marks me ta ndru edhe me elon popullin tënd pa fe, e kishin marë, e kishin shtinë në burg, i kishin dhënë injekcion edhe i kishin myt, inshallah e ka regjistru prej shahidve ja Rabbi. Allahi në vasht derin fund të kësa jetës që t'jemi inshallah në këtë rrugë, në këtë din dhe në hizmet këti dinit. Allah ishë përbleft, edhe njëherë, selamu alaikum, amtullam.